Po, Denisa, kryeministri Rama kërkoi fillimisht ndjesë për rrjedhjen e të dhënave të qytetarëve shqiptar për listën e tyre të pagave, ndërsa mohoi kategorikisht të ketë përgjegjësi qeveria në këtë skandal të publikuar gjatë ditës së djeshme. Kreu i qeverisë akuzoi se ky publikim është bërë për të krijuar destabilitet në vend, ndërsa her pas here përmendni foltoren si një mundësi se nga ku mund të kenë dalë këto të dhëna. Kreu i qeverisë përjashtoi mundësinë se mund të kemi të bëjmë një sulm kibernetik, ndërsa garantoi qytetarëve se Albania është e sigurt dhe të gjitha sistemet shtetërore janë të sigurta pavarësisht se kanë dalë dhe ka patur rrjedhje të vazhdueshme të dhënave nga sistemet shtetërore. Kreu i qeverisë ndërkohë pati, siç e thashë më herët, një konspiracion, ose mund ta cilësojmë si të tillë, se individ të caktuar që punojnë drejtoritë të tatimeve për interesa të caktuara që duan të krijojnë destabilitet sipas tij, kanë publikuar të dhëna, nuk i kanë eksportuar ato direkt në sistemi, por i kanë kopjuar her pas here për të krijuar një listë që sipas tij nuk është tërësisht e plotë dhe kjo sipas kryeministrit e argumenton ose justifikon argumentin e tij se gjithçka është publikuar në këtë moment për të krijuar një destabilitet në kushtet kur Partia Demokratike ka probleme të brendshme. Për më shumë, Denisa, ndjekim një pjesë të fjalës së kryeministrit gjatë konferencës posaçme për mediat, pikërisht për publikimin e listës së pagave të 633.000 qytetarëve. Ky sistem, si dhe ndonjë sistem tjetër, i përkasë një trashëgimie me cilën përpunohet vimësisht në i proces integrimit plot të sistemit të mbrojtjes. Analiza për prake të regojnë që eventualiteti një sulmi kibernetik është minimal dhe eventualiteti një ndryhyrje nga brënda në sistem, pra një infiltrimi për mes individësh është shumë i lartë. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që të bëhet një hetim i thellë, një hetim me ekspert të fushës, sepse nuk është një hetim i zakonshëm, dhe të thiren dhe të pyeten dhe të merren në hetim të gjithë inspektorët, siç thash, që kanë akses në sistem, sepse ky është një sistem i hapur, është sistem pune, dhe nuk mund të imagjinohet ndryshe përveç se një sistemi hapur pune për ata që e aksesojnë. Duke qenë se sistemi është ndërtuar në mënyrë tillë që lë gjurm për çdo ndërhyrje, dhe duke qenë se nuk dallojnë gjurm në sistem, atëherë mundësia e infiltrimit dhe e shfrytëzimit kriminal të sistemit përmes veprimeve mekanike është shumë e lartë. Që do thotë, këtu kemi të bëjmë me faktorin njerëzor. Dhe duke qënë se, si shtash, sistemi për gjithsesi është sistem relativisht i vjetër, atëherë ky ekspozim është më i lartë. Kevin, dje pyetë kryeministrin Rama se kush do të mbaj përgjegjësi për publikimin e listës së pagave, cila ishte përgjigja e tij? Kreu i qeverisë, Denisa, si që thashtë dhe më herët, mohoj sërisht edhe në pyetjen time se qeveria ka përgjegjësi për këtë, se Akshi ka përgjegjësi për këtë, duke deklaruar se i Albania nuk grumbullon të dhëna, por thjesht është një mekanizëm i cili merr të dhëna nga të gjitha sistemet e tjera, nga tatimet apo çdo drejtori tjetër, dhe ja garanton ato publikut, por nuk shërben si një databazë e gjerë. Kreu i qeverisë mori për shembull disa vende të tjera të kryesisht të botës perëndimore si për të sfumuar disi rëndësinë e skandalit, por dhe me këtë shembull deklaroi se askush në vendet e tjera nuk ka dhënë dorëheqje për ngjarje të tilla, dhe se ngjarje të tilla ndodhin në të gjithë botën, kështu që në Shqipëri kërkoi që të ketë hetim në prokuroria që personat individ të kenë dhe të mbajnë përgjegjësitë e tyre. Deklaroi se është i gatshëm të jap dëshminë e tij në prokurori, por nuk pranoi të merrte përgjegjësi asaj dhe askush nga qeveria e tij, Denisa.
Por, me gjitha të, më hoj edhe faktin se ky mund ishte një sistem i përdorshëm apo në leverdit të qeverisë, le themi në interes të qeverisë, për të përdorur përpara zgjedhjeve të 25 prillit, apo jo, duke qenë se koincidon edhe me sistemin e patronazhimit ai shumë të bërë të famshëm tashmë e të njohur vetëm pak muaj më parë. Periuda kohore e të dhënave të publikuara në listën e pagave Denisa përkojnë eksaktësisht me periudën e të dhënave të sistemit të patronazhimit. Kryeministri këtë herë deklaroi se edhe sistemi patronazhimit nuk është tërësisht i socialistëve, pra mohoi që socialistët të kenë publikuar listën e patronazhimit duke hedhur sërish akuzat te Selia Blu se ka ndryshuar të gjithë listën e publikuar aso kohë, listën e patronazhimit duke shtuar të dhëna pas sipas ti, Partia Socialiste nuk ka leverdi që të ketë numrin e identifikimit të gjithë qytetarëve, ndërsa nuk përmend faktin që në listën e patronazhimit janë të dhëna të tjera si ajo e punëdhënësit, të secilit prej qytetarëve që ka emrin në listën e patronazhimit. Sipas kreut qeverisë, këto të dhëna janë publikuar dhe janë shtuar në një listë të vetme nga individë të caktuar, të cilët kanë interes për të destabilizuar vendin, pra mohoj sërish që edhe sistemi patronazhimit, lista që është publikuar pas zgjedhjeve apo në periudhën e zgjedhjeve të 25 prillit të ketë si autor socialistët apo të ketë dalë nga qeveria apo nga mbështetës socialist apo sekretariati dhe struktura tjera të Partisë Socialiste Denisa. Faleminderit Klevin që na solli edhe një herë të përmbledhur disa nga deklaratat e kryeministrit Rama në këtë konferencë për gazetarët.